Baumarket, rjeti më i madh në vend për veglat e punës me markat më të mira gjermane dhe e cilësinë më të lartë, hap filialin e ri në Lushnjë për të qenë sa më pranë kërkesave të klientëve. Me një sipërfaqe prej 250 metra katror, në Baumarket mund të gjeni gjithçka që ju duhet për shtëpinë tuaj, nga veglat e punës të kopshtarisë dhe materialet hidraulike dhe elektrike. Kam kënaqësinë të jemtoj për hapjen e Baumarket Lushnjë. Këtu do të gjeni gjithçka që nevojitet për shtëpinë tuaj, duke filluar nga vegla pune, kopshtari, hidraulik, elektrik, me markat më të mira dhe shërbime më të mirë. Ju mirëpresim në Baumarket Lushnjë. Në hapjen e filialit të 33 të Baumarket, punonjësit bën demonstrimin e disa veglave për kopshtarin, duke dhënë edhe udhëzime përdorimi për klientët. Me moton markat më të mira, shërbimi më i mirë, Baumarket është bërë zgjedhja më e mire çdo klienti.